rritet temperatura e oqeaneve në botë më e larta në histori. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Temperatura mesatare e sipërfaqes së oqeaneve botërore arriti në 21.1 gradë në fillim të prillit, që është më e larta në histori që nga fillimi I regjistrimit satelitor. Agjencia Kombëtare Amerikane e Oqeanit dhe Atmosferës, NOAA, ka publikuar të dhëna nga të cilat rezulton se është thyer rekordi I mëparshëm nga viti 2016, kur temperatura e oqeanit në këtë kohë të vitit ishte 21 gradë, raporton The Guardian. Trajektoria aktuale e rritjes së temperaturës së oqeanit po thyen të gjitha rekordet e mëparshme dhe shifrat duket se do të rriten edhe më shumë, tha profesori klimatolog I Universitetit të Walesit të Ri Jugor, Matthew England. Më shumë se 90 nxehtësisë shtesë të shkaktuar nga shtimi I gazeve serë në atmosferë nga djegja e lëndëve djegëse fosile dhe shpëllëzimi është marrë nga oqeani. Një studim I vitit të kaluar tha se sasia e nxehtësisë e akumuluar në oqean po përshpejtohej dhe depërtonte më thellë, duke siguruar karburant për motin ekstrem. Matjet nga 2 maja e oqeanit tregojnë akumulimin e shpejt të nxehtësisë në pjesët e sipërme të oqeanit, veçanërisht që nga vitet 1980. Dr. Kevin Trenberth, një shkencëtar klimatik dhe studiues I shuar në qendrën kombëtare të SHRBA për kërkimet atmosferike, tha se vëzhgimet treguan se nxehtësia në pajisorin tropikal po shtrihej deri në më shumë se 100 metra. Ai tha se nxehtësia do të kishte efekte të dëmshme për atmosferën e mësipërme, duke krijuar më shumë nxehtësi, duke shtuar energji në sistemet e motit dhe duke shkaktuar val të nxehta detare. Dr. Alexson Gupta, një profesor I asociuar në Qendrën Kërkimore të Ndryshimeve Klimatike UNS, tha se satelitët treguan se në sipërfaqen e oqeanit, rritja e temperaturës kishte qenë pothuajse lineare, që nga vitet 1980. Ajo që ka qenë befasuese është se 3 vitet e fundit gjithashtu kanë qenë vërtet të ngrohta, pavarësisht faktit se ne kemi pasur kushte La Nina, tha ai. Por tani është akoma më ngrohtë dhe ne po marrim atë që duket si temperatura rekord. Fenomenit klimatik 3-vjeçar, La Nina po I vjen fundi, tha studiuesi Mike McFadden. Sipas tij, fenomeni La Nina ndihmoi për të mbajtur një temperaturë më të ftohtë të oqeanit pavarësisht rritjes së përqendrimit të gazeve në atmosferë që shkaktojnë efektin serë.